Ekspertët pra jo vetëm për rezik shmërin e variantit Delta, por edhe për dy skenar të mundshëm të evoluimit të virusit COVID-19, por më gjërësish për këtë do të nga flasara. Ashtu si kur se dihet, viruset evoluohen vazhdimisht për mes mutacionit duke prodhuar në këtë mënyr edhe variante më të rezikshme se sa orijinali. E njëta gjë ka ndodhur edhe me Covid-19 e cili ka prodhuar edhe variante të tjera ku mëj rezikshmi që cilësohet momentalisht është varianti Delta. Lidur me këtë situat, mikrologja britanike Sharon Peacock është prehurë se mendoj që mund të këpërbalimi me dy skenar të ndryshëm. Së pari, njëri nga skenar, është se varianti mund të shfaqet një variant i ri, cili mund të jetë mëj fort, apo mëj shpejt se sa varianti delta, dhe skenari i dytë lidhet me mundësin që delta të ndryshojë duke fituar edhe aftësi të reja, në mënyrë që t'i shpëtoj edhe mbrojtis imunitare. Ndërko, ekspertët nga, nga në tjetër cilësojnë se varianti delta momentalisht është dhe një nga variantit më të vështira dhe versioneve më të rezikshme me të cilat po përbalet bota, dhe ekspertët cilësojnë edhe se së pari, këj variant është i aftë të infektoj njerëzit e vaksinuar në një nivel më të lartë dhe sigurisht është edhe më i rezikëshëm për personat të cilët nuk kanë marrë një vaksin anti-Covid. Të dhëna të përshëmbull nga Instituti i Shëndetit Publik në Angli të regojnë nëse nga një total prej 3692 persona të shtruar në spital që janë pozitiv me variantin Delta, nga ta 58.3% janë të pavaksinuar, ndërkon nga nga tjetër, një përqindje me ullët, bëhet fjalë për personat të cilët janë plotësisht të vaksinuar dhe mban një shifër për 22.8%. Ndërko të dhënat në shtetër bashkuarat Amerikës, tregojnë se varianti Delta përbën 83% të rasteve të reja pozitive me COVID-19 dhe për shkak të kësaj situate, ekspertët në të gjithë botën këshilojnë se nevojitën së pari maskat, distancimi social, dhe mund të ketë një nevoj për një vaksinim masiv të dytë për të imunizuar të gjithë popullsin në mënyrë që të luftoj jo vetëm versionin original të COVID-19, por tashmë të luftoj edhe versionin pra variantin Delta.